Përshëndetje, ku gjindesh momentalisht, Fatos? Përshëndetje, mirë mëngjes, si ku edhe gjithë shikuesve dhe dëgjuesve. Për momentin jam në shtëpi, po sa po të mbaroj këtë, do të nisem për të zyrja dhe për të Kino Armata, ku edhe do të mbahet si vjet edicioni i 16 i Prefestit. Prej nesër, faktikisht. Po, prej nesër, por përgatitjet kryesore janë bërë që disa javë apo dhe muaj apo me njerë si e keni përfundu edicionin e 15, por sot dita e fundit dhe ato finesat të cilat ju kanë mbet. Është gjithçka gati deri në këto çaste? Po, me dita përsuj se gjithçka është gati, tani janë ato përgatitjet e fundit teknike, pra ajo si me tona e hapsira që e regulohen para Kino Armatës, tradicionalisht, ai loungi, Prefest loungi, janë ato pajisje teknike, janë filmat, janë duke u kontrolu gjithë që a janë gjithë okej, se përket parametre teknike, mësafirët e parë kanë fillu të vinë që sot, që ta nejë, sa po më lenuar mësafirë i parë, kështu që okej është dhe që është duke arë në vendin e vetë, si shteti ne përgatitje dhe kemi fillu që nga përfundimi edicionit kalum, në shtatorin e kalum, që ditën e nesërme. Kështu që nuk ka asgjë që na befasan, si të themi, vetë një gjë që po e shohim që mund tjetë që për na i prish pak shefin është prognoza që do të ketë shi nësa ditë gjatë javës, po edhe për atë jemi përgatitë se ajo qadra, ajo është shumë e madhe para armatës, në nërë është mbuluar, kështu që për ata mësafir që vinë, mund të rrimë së bashku të besojmë para se të shohim filmat dhe nuk në lakë shiu. Po, nëse mund të shpalosim pak edhe programin, ka ndihmuar Ministria e Kulturës, që gjatë këti edicioni do të të jepen edhe java e filmit, po mendoj, Pridox, filmat dokumentar dhe Pri Global, apo filmat artistik të pavarur nga e gjithë bota, që po besoj kjo e bën edhe më madhështor Prifestin. Po, kjo është në ndryshimi që kemi fillu për vitit kalum, është se tani kemi program vjetor, pra dhe me thonë Prifestin nuk është vetëm kjo javë, që është tani që fillon njëse, pra javë atë sistemi e madhe, kështë në thoi sa e Prifestit, por kemi aktivitet vjetor, edhe kemi programet e ndara që shkojnë muaj tjerë, pra muaj në prill, muaj në maj, që shkojnë ka aktivitetet tjera që i përmende, dhe kjo është edhe falë edhe mbështetës Ministrisë Kulturës, cila nga kam mbështet me gjithë programin vjetor, edhe jo vetëm për si vjetë, por edhe për tre vitit arshme, jo vetëm për neve, për shumë operator tjerë të kulturës, pra po, është një ndryshim në veprim të OECD-son, që besoj që është edhe pse ka më shumë punë për neve, po është më mirë për audiencën pikësipari edhe për industrinë e filmit. Kjo po besoj që ju ka ndihmu dhe ju ka lehtësu në një farë mënyre, dhe thot kjo përkrahje, e sidomos kur flitet edhe për tri vitet e ardhshme. Po pa tjetër, kjo është një gjë që kemi kërku jo vetëm ne, po gjithë ata që punojnë në sferën e kulturës, sepse ajo që ishte më problematike, ishte më të thonë kjo se qdo vjetë është dashur të bëjmë aplikimet njësoj, në thonë ato birokracia, letra, edhe ajo që ka qenë më problematike është që asë njerës kemi ditë të më thonë sa fondës që a mbështetit do të kemi, në thonë që të më ka qenë një lojë pasigurie, e cila kryon pasaj nuk mund të shas të imbash njerëzit në punë, në roga, nuk mi pas ku fa stabilitetit të me kështu financiar që pasaj e determinon edhe të smeton stabilitetin edhe në punë edhe përbajtësorë, tani është shumë mirë, tani mund të planifikohen që gjëja kryesore, mund të planifikohen, tani e dy vitet e arshme, e dim se ku jemi edhe se prej aty mund të startojmë edhe të bëjmë më shumë, kështu që është shumë mirë se vitet e kaluara. Natyrisht që po. Unë thash se këtë edicion do të hapë premiera botërore e filmit Lejle të regjisorit Isa Qosja. Po, jemi të lumtur se po e hapim edhe si vjetë, si kur edhe vitin e kaluar, festival me një film vendor. Kjo është faktikisht është koprodukcion i Kosovës me Malin Azi,
me thate, me thonë, përsuisit gjithë aktorët janë nga Kosova, janë nga Shqipria, regjisori natyrisht i një mirë njohur, i son qosja, profesori. Kjo është dhe premier botërore, pra kjo film shfaqet për herë të parë në botë, të themi, të në Prifest. Kjo në Anderon, po ashtu. Për shkak të interesimit madhë, duhet të them të shfrytëj rastin për opinionin që nesër për 7 gjysë është hapja është me ftesa, por për shkak të interesimit madhë, e kemi bërë një shfaqje më njëherë pas filmit nga ora 9 gjysëm, ku do tjetë edhe me bileta, për ku njerëzit mund të blejnë bilet normal, si në kinema edhe të vijim të shofim filmi. Kështu do tjetë edhe gjatë këtë javës, në do mbetën filmat e orës 7 gjysëm, që janë filmat e gjatë, me trajë gjatë, janë me bileta që mund të blejnë të kino armata, që një është besoj shumë korekt 3 euro, ndërsa filmat tjerë që jepën pas dite, që fillojnë nga ora 3 tutje, janë gratis, pra para. Po, interesimi për Prifest çdo vit më shumë vjen duke u rit, duke pas arsye natyrisht sepse ka gjithçka në këtë festival, premierat kryesore botërore. Sa po shkakton kjo të lashe për me pas mundësi, do të thotë për shembull në Kino Armat me qenë pranishëm të gjithë ata të cilët duan të vinë dhe të shohin këta filma dhe pjesën tjetër të programit që shpalosni. Pës si vjetë këta filmofilet që duan të shofin filmat, realisht ka mësi me i pati gjithë filmat. Me faktin që, dhe më thonë, programin e kemi për festin, për shak se kemi aktivitet vjetor dhe programet e tjera që në filmat dokumentar dhe programet e në filmi artistik dokumentar, kemi shpëndar gjatë vitit, që tani në për festin e shtatorit ka në numër më pak filma që i bje që më thonë, shikusit që dëshiron të ishe të gjitha filmat, mund të ishe për nuk ka filma që pashin disa lokacione, se qka që kemë të kaluar, ku kemi pas disa vende, ku jëndonë filmat njëkosisht, dhe dikush realisht nuk ka mund një shikusit që të ishe gjitha nuk ka mundur, sepse janë në dhënë, në thonë, disa lokacione filmat të ndryshëm. Tani, jepën, më thonë, filmat të dojnë nga ora 3, tëri në dark, në në një lokacion që është Kino Armata dhe njerëzit për tëtë mund të shofin të gjithë filmat e thashe dhe më parë, në thonë filmat e pasdites që janë filmat e shkurt dhe atat metrajit mes janë gratis, kërsa filmi metrajit gjatë, nga ora 7 gjysëm është me bilet 3 dhe gjysë, shto asaj faktin që ne kemi hapë që mati periudën e akreditimit, ku me gazetarët dhe mediat, por edhe industria, që janë pra gjithë komunitetet artistik filmik, kanë mund të akreditohen, janë regjistru dhe ato me ato akreditime hynë dhe ishojnë falas të gjitha filmat. Po, Vatos, flasime për këtë pjesën tjetër që në këto edicion do të shfaqen 20 filma premier në kategoritë ndryshme, si filmat e gjatë artistik balkanit, që është kategoria kryesore garuese, më pas filmat e shkurtër, filmat e metrajit të mesëm, programi Fokus dhe për të vazhdu tutje. Po, janë këto kategoria kryesore, është ajo filmit të gjatë, metrajit të gjatë balkanik, ku ka dhe më shumë të qmime, ku ndohen. Pasaj në filmat e shkurt, filmat e metrajit mesëm. Filmat e metrajit mesëm është një kategori vërtet unike që ka Prifesti i vetë në festival në rajon. Për janë filmat prej 25 minuta të rinë 60, është një format i pazakon shumë të themi, por që vërtet nga njëherë ka shumë filma të mirë, të autorëve të shumë të mirë. Pasaj kemi së vjetë, plenë të ceket, në programin Fokus, si kur shdo vjetë, në Fokus e kemi një kinematografin e një shtetit të saktum. Si vjetë e kemi... Ashtë mbretëria e bashkuar? Ambasadën Britanike, si? Po, e qartë, ashtë këtë vetë është zgjedhë mbretëria e bashkuar të jetë... Po, po, në bashkëpunim me ambasadën e mbretërisë bashkuar, kemi në fokus për industrinë e filmit të Britanisë, më saktë është filmat bashkohorë britanik, ku do të shfaqim tre filma bashkohorë britanik, në të autorëve të kontemporanë,
dhe disa për tyre autorëve do t'jenë prezente në në Prishtinë me filmin e tyre. Po ashtu kemë një bashkëpunim me studentët në ambasadën franceze, të cilët kanë kontribuar që të sjellin në Prishtinë disa autorë, producentë, regjisorë nga Franca në pjesën e forumit, që është pjesa pre-forum, që pjesa platforma industriale e festivalit, edhe po ashtu do ta përmbyllim festivalin me një koproduksion Kosovë-Francë, që është filmi Bota Jon i regjisores Luana Bajrami, e cila është praktur edhe vetë edhe kosovare franceze si autore, që që me një film të jashtë dakot që mëre do të ambyllim me prifestin në të djelin e datë pasën djetë. Po, premierat, por edhe filmat e tjerë, fatos vinë nga e gjithë bota. Do thot prej shteteve të bashkuarat Amerikës, Polonia, Franca, Zvicra, shtetet e bashkuara, si dhe natyresht edhe filmat shqiptarë. Kur e them shqiptar, këtu kuptojmë do thotë kosovar, po edhe të Shqipërisë dhe vendeve të tjera përreth. Po, nuk kam mungur asnjëherë filmat të themin e gjuhën shqipe, edhe si vjet i kemi disa, përveç filmit në hapje që përmendëm, filmin Lele nga Isa Qosja, kemi edhe filmat tjerë në gjuhën shqipe, kjo na gëzon, faktikisht janë filmat nga 6 filmat që janë në kompeticion në gartë në të filmat të gjatë balkanik, 4 janë në koprodukcion në Kosovën. Nga 6 janë 4 koprodukcion në Kosovën, jo të gjithë janë në gjuhën shqipe, por Kosovë është koproducent. Ka përmendur ne kemi edhe filmin Okarina, që në ditën e dytë të festivalit, pra në datë 11, është film i Kosovës, po është në imetrajin gjatë, në konkurencën në filmin e balkanik, është filmi Okarina i Alban Zorjanit, edhe më tutje kemi edhe filmin Heshtje Sirenave, nga regjisori Gazmend Mela, po ashtu film i Kosovës edhe koproduksion edhe me disa shtetë tjera, Zvicrën, në Maqedoninë, në Shqipërinë. Nëse kësoj ashtu edhe filmin e autorës nga Kosova, Auljona Selmane, cila jeton dhe vepron në Zvicrë, po filmi realisht është produkt i Zvicrës, me gjithatë autorja, skenaristja dhe regjisorja është Kosovës, edhe gjithë kastit e aktorë është nga Kosova, kështu që është një film edhe i Kosovës, Olona i Sebani, që është film i metrajit të mesëm, When the Wind Sweeps, e ka një titull në anglisht, e cili do ta ketë premierën dhe është në garë për qimin e filmit më të mirë të metrajit të mesëm. Pra ka një prezencë gogjat të malle të Kosovës në si vjetë në festival Kjana Gzan, kjo fletë edhe për zhvillimin e vetë industrisë filmike të Kosovës, po jo vetëm kualitativ, po edhe kuantitativ. Po, Fatosa, muj me fol pak edhe për një pjesë tjetër, do të përmbajtjes të filmave. Duke ditë që ty zakonisht dëbjen shorti me u marrë dhe me selektimin edhe me i pa shumicën e filmave, po më intereson ky dallimi, do të duke ditë që janë edhe premiera botërore të filmave, po e zëm që kanë qenë premier vitin e kaluar, apo edhe një vit më parë me filmat e si vjem. Sa vrejet një ndryshim në qasje, në tematik dhe njërën e interpretimit në përgjithsi? A, kjo është një proces i pandalshëm, është një, si me thonë, një lumë që së ndalit kur, dhe me thonë, nuk, edhe është ka shumë të panjohura, gjithmonë ka befasira, si për të mirë nga një edhe për të keqë, dhe me thonë, nuk, kjo më varet nga shumë komponente, për nuk, nga një herë ka filma më shumë edhe në numër, nga njëherë ka filma më shumë edhe në më kualitativ, nga njëherë ka më pak, edhe në kualiteti ka. Për më varet nga prodhimi që bëhet në rajon edhe në botë, për nuk ne si festival, si çdo festival tjetër, jemi platformë ku filmat shfaqen, vlerësohen, pastaj për prodhimin, edhe për kualitetin, për këto janë shumë komponenta që kanë bëjë me qendrat e filmit në përshtetet të ndryshme, cilat filma subvencionohen, cilat filma finansohen, autor, pastaj cilët janë autor të ri, apo i japët mundësi autorve të ri, edhe atyre të vjetër, apo po bëjnë endë filmat mirë, pra është një, një industri, e cila asnjëherë nuk dalon, është gjithmonë në zhvillim, dhe kjo e bën ndaj edhe shumë interesante, edhe shumë veçantë.
Po, konkurenca ka qenë e madhe, do të thotë, aplikimi ka qenë i madh i atyre të cilat kanë dashur edhe këtë vit të jenë pjesë e Prifestit. Po besoj që kjo nuk ua ka bërë të lehtë për zgjedhjen e pjesëmarrësve, edhe sidomos në filmat të cilët janë garues. E vërtet është, më thonë, kinume i aplikime asë njëherë nuk po bje, vështë po vjenë të kaurit të vjetë, që është mirë për festivalin, por është më rëndë për ata që bëjnë për zgjedhjen, përfshirë dhe mua. A po atë shumë kolegë që të ndihmuan këtë vit, në për zgjedhje po mendoj? Po, dhe më thonë, edhe në viteve të kaluame edhe si vjetë, jemi ekip i për zgjedhës, i programerëve, apo të konsulentëve programatik të quajnë, të cilët, dhe më thonë, punojnë gjatë vitit në përzgjedhjen e filmave, edhe jemi të ndarë në kategori, pra në kategorinë e filmat të shkurt, të mesëm, të programit veçantë, dhe filmin e metrazhit gjatë, dhe kemi të ndarë punët, mund të t'i përmendë emrat, më thonë, në programin e filmat të shkurt, ka qenë Norika Sefa, në programin e metrazhit të mesëm, Plana Mahmuti, dhe në programin special të filmave Let It Be, ka qenë Ilka Lota, kështu që edhe unë jam në programin e filmave të metrazhit të gjatë, kështu që jemi një ekip e vogël, por që shohim filma. Që shihni filma, natyrisht edhe me ata me shumë kujdes, me pa nëse nuk po hynë gjuna, që fëse mund të themi sepse ky film ja vlen. E kur ka këso dilema, po besoj që sfida kryesore, a patët si vjetë dilemat më dha nëse ky apo ky tjetri, kur janë si për afërt mendimet? Po, të ndrejtën kjo është gjithmonë, në nënë është shumë sensitive kjo, se vetë vetio vlerësimi një vetë artistike është shumë subjektiv. Po, kjo në kështë sport, ku djetë qartë, kush vrapon më shpejt, fitan, apo kush jetë më shumë gola, fitan. Kjo është vlerësim subjektiv një personi, apo një grupi njerëzish, që ka bëjmë shien... Që janë subjektive, mire të. Po, edhe janë subjektive kjo, të më thonë. Edhe qmimet janë subjektive, do me thënë një juri që lërson një film apo një vepër artistike, një vepër muzikore, asfar do vepër artistike tjetër, një juri që lërson nuk do thot që është fundi, që kjo është ashtu, sepse një juri tjetër e lërson ndryshe. Prandaj, po është punë e pështirë dhe është delikate, dhe kemi shumë shpesh dilema, të përgjishëm pyjtje të suaj, kemi shumë shpesh dilema, sepse ajo që nga kufizon është pashu dhe hapsira, pro brenda javës, festivali është brenda javës, edhe ka një hapsir të limitume të shfaqis filmave, në më thonë, në një kinema e mbajmë, edhe në thonë, edhe për deshëm nuk mund të shfaqim në këtë ras brenda javës më shumë se 20 e kusur filma. Kështu që pastaj kjo bën punën shumë të vështirë, kur keti filmat të mirë, duhet një disa të lësh, faktikisht të lësh anash, kjo na bën të ndihem nga njerë dhe keshë të ndrejten. Por pastaj është kjo një bashkë bisedim konstant, cilët e shpesh ka dhe hapsirë që një film që nuk jemi mund të ashfaqim si vjetë, e lëmë për vitin tjetër, sepse filmat, nëse është film i ri, nuk prishpun që së fasit edhe një vit më vonë. Edhe një vit më vonë. Mirë, Fatos, sot po e përfundoj me kaq bisedën, faleminderit, urojmë që t'ju shkoj mirë, mbarë, suksesshëm, ndërsa do të dëgjohemi, do t'jemi në kontakt edhe prej nesër, do të të kurve që fillon festivali, për të parë pra interesimin, atmosferën dhe gjithë shka tjetër sa i përket Prifestit. Faleminderit shumë edhe juve, ju të shërë ditë mbarë juve, dëgjuesve, shikuesve tuaj edhe mendimit tuaj me të cilin gjithmonë kemi pasë raporte shumë të mira dhe bashkëpunim. Suksese e punë të marë, natyrisht, faleminderit edhe njëherë.